këtë që... Zotet, ti mas pari ki foldja. Se zotet e kryo një njëre... E që fa person kryeza? Po, po, ti që ka s'ki thonë, pram. Unë e s'po përqudit nga që shtimon men të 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 mua. Hajde, që ka ki thonë, e man men? Nëse s'po du me diskutimon. Fol, fol. Debat një orë. Ha? Debat një orë s'po du. Ju mene debat së është një orë, veç 3 minuta i nga të folë më stanin. Jo, jo, debat një orë dhash, e para. E dyta, mos t'je kujtaj edhe fjallë që më gëthonë, se ma ndej kalem debat, serja, zonë, edhe po dume... Po thumi, thumi më stanin. Mëra pa fjallë vetë mija jam, që ato që e pështu se li pijas në nërës. Oke, mëse bo, mirë po... Se li pijas në nërës. Aja që... Jo, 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 shumë. Jo, jo, jo. A më në fakt ka thonë shumë sene. Po, nga mund i shka. Po. Në kader, fundi fundit, jam ka eruj një vibe të mija për vetën, jam... Du është me rujtë se për një me t'i dojnë t'i lave. Nëse e kina... Ti me ndonë gjështë. Po, unë e po menoj që ki dojnë. Ti me ndonë gjështë. Unë menoj që ki dojnë. Edhe si shoqe, da si banore, da si një mikesh, da si një motër, po ta sugjeroj, më s'pishëm. Në qëmë të pishëm, unë? Okej. O, këta kili marë, juve që pjo kanë venon me fojla, po këmë tamë, bërë. Pasha, Allah, njo, vetë se po më dhimë është, po të thamë. Nuk kam se me të dhimë, dojnë kadarë, s'kam se me të dhimë, zë, me, nga. Po më dhimë është, se po dalë pi vjetës tonë, o, nuk dalë, se më ke poni natë, anu, pafshë, ma. Ti e për 2 sekunda dalë është pi vjetës tonë, dhe. A, hajtë, hajtë se shë, gjajina gjallë, qëtu jena? Gjallë jena, qëtu jena. E, kom gabu, atë natë se më kënë gjendje të keqe emocionale. E, po e di që ka bërë gjithë njëri, kështu që... I pa gabu shumë është vetë zote. Erëndësishme, nga mu. Erëndësishme që se këmë prejtë në familje dhe në dhunë fizike në këmë bërë. Dhunë psiqike ki bo. Që ato momente të se ki po vetën që shki folë, dja. A dja në këmë kënë, ajo këmë këtë satë i këtë omarë në këmë. Jo, për dja jam të të thonë. Ca? Kështë që nga më... Më të dhash notën, ty edhe u krygane. O, dhe notën, profesoresha. Ti që, ka der, me ndo që është dush, vepros. Edhe ti që është dush me në vale. Atë respektin e malë, që këmë posë, nuk e këzojnë, mo, prapë ke më mirë. Unë e respekt gjithmonë kam, për shdë njeri kam, mirë i keqë, apet e respektoj. Ajo që e kina posë, ma shumë një mirësi, ma të ofërt, nuk e kemë, mo, e kemë në respekt. Po, se ti ti doshtë me keqë përdorat, e kemë obligative, e dim kush e ka keqë përdorë. E dim edhe na, e di edhe une kush e ka keqë përdorë. A, okej. Stanin. Kështë që?